Interpelancat për anëtarët e Këshillit Gjyqësor të iniciuara nga deputetët e shumicës parlamentare të martën do të gjenden në kuvend. Për këtë ka reaguar LSDM opozitare. Nënkretarja Ana Qupeska thotë se na ndajnë vetëm 24 orë nga goditja më e madhe e pushtetit ekzekutiv në atë gjyqësor, qëllimi i së cilës, sipas saj, është partizimi dhe kontrolli politik në gjyqësor. Nëse Këshilli Gjyqësor shkarkohet në atë mënyrë, theksoi Qupeska, të radhës do të jenë gjykatësit që nuk veprojnë sipas dëshirës së pushtetit dhe kjo do të rezultojë, siç shtoi, në marrje të vendimeve gjyqësore të porositura, siç i kemi parë dhe më herët. Në vend të sjelljes së këtij jo demokratike, ne kërkojmë që për reformat gjyqësore të ketë konsensus nacional dhe të sigurohet proces reformues i thellësishëm në organet gjyqësore. I bëjmë thirrje të gjitha partive politike, të gjitha palët e tanguara që të përfshihen në këtë proces, i cili do të mundsojë reforma substanciale e jo të shtyra primitive, gjysmake dhe të personalizuara. Nënkretarja Qupeska foli edhe për iniciativën për shkarkimin e prokurorit republikan Lupqe Kocevski, të cilën gjithashtu e quajti të paligjshme. Ndërkaq nga VMRO akuzojnë LSDM duke thënë se ata qëllimshëm i mbrojnë gjykatësit dhe prokurorët sepse duan të ikin përgjegjësisë dhe të parandalojnë dënimin e tyre për parregullsitë dhe korrupsionin. LSD e ka uzurpuar plotësisht sistemin gjyqësor. Kjo qasje e tyre rezultojnë në pasoja serioze, siç është ulja e besimit të qytetarëve në gjyqësor, e cila është vetëm 2%. Tash është koha kur qytetarët kërkojnë përgjegjësi, transparencë dhe drejtësi nga ana e institucioneve gjyqësore, dhe dera e pasme e krimit në gjyqësor duhet të jetë mbyllur. Interpelancat e 5 anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, Vesna Dameva, Stanja Çaçarova Ilievskas, Milazim Mustafas, Palina Cervenkovska dhe Selim Ademit janë ndërzuar në kuvend nga deputetët e VMRO-DPMNE-s, Vlenit dhe Znamit, më 7 shkurt.